Don varet ke prek dikan që s'duhet. Po këta jo. Shpun kam me prek unë, unë bëj bëj çdo gjë. Atëherë, një sekond. Ka lidhje, ka. Shoku ka jo. rob që ka. Ka rob Okej, që ka am- për zemër. Okej, pa më nisush ti, ore, unë ti jap buk. Ka bo këtë gabim këtu, prit sa morë unë telefon këtë person që mos ta bëj më këtë gabim. Herën tjetër merrem unë me ta. A i thohet? Ke gjë përpara? Se po më mallkon. Ose. Kush po të mallkon me ty? Prapë s'ke internet, apo s'ngjon? Apo s'ka mundë se s'ngjon? Jo, e ngjovëm po atë. Jo, unë e kam problemin se ma nes pikën e kuqe kanal. Unë e kam problemin. Shtash e kam pikë. Sari, verdh. Kuqe. Një sekond të hapi dritaren në klet. Dhe këshin rob vjen, krami. Vjen më rob shtëpie, nuk prallë. Që aren Erdhi. bal, çto të ky numri tjetër që e rob, të altari. Po je letër telefonin dritare ti më shok, atë që ka apo i faja. E pas më shkruajnë në Snap femnat e du të më kthy përgjigje se më bën se mos më kthy i ngel hatër. Pa, vetëm ti s'bje viktime femrave bish. Okej, falem. Vetëm ti s'bje viktime bish. Sa më, e sa duan ti. Imagjinoj ta shikosh vetëm ti pa brek në TikTok. E. Talli madhe. Puni botës dhe jetë rob të motrat. Aha. Në vres vejtë. Po, vesh për shembull më pas më filmu kush të flet gjum. Ose ka vu kamerën në shtëpi, tash i më mbase. Shumë në telefon, jo, no. Po jo mos i qivera, do vazhdesh më llap nga telefoni ti me gjithë të njerëz. Ti me ty shko gjysma Shqipërisë më bish, më si ja qire, qire nëpërmjet kabllave. Shive e motë, miliarder në TikTok. Pas, pas kërkush, gati ma të nga presë. Ore, Ai pra, be lojt, mos zona tu e. Aleksi, për- Ha? A i pe lojt sonde si kam bo? Po, rëp të motët. Ishe tu fol me Almajën, e ishim tu të pa ty. Po vlla, pa s'kam internet o klajt, ha? Prap na lohesh. Le telefonin dritare më burr, ato që ke hap wifi-in. Vetëm kujdes mos të marrin telefonin, mbyll dritaren. Të mos kënaj du të trujti aty në mas Po shtëpi. burr se s'ka kush. Mo s'ka kush më mbi Vetëm telefonat me TikTok mos i leti. Se me mor telefonin tan me TikTok as telefoni ban. Ha? Me mor telefonin tat me gjithë TikTok në ta si me mor një bank, o bish. Nuk ka leve me shku me vjetë në bank, ma. Vetëm vjetë telefonin tan. Urop s'ka gjë në shtëpi, s'ka gjë as në TikTok më klajt. Pa. Me marr një rob, ma është sa merr ti natë më shok, po ti je i fiksuar mas bixhoz, jo bish. Ti do ishe ti miliardar je, jo bish, po do ishe shumë e shumë lart. Por pas vëllai miliarder, po mos i thuj se jam miliarder, o këna në Ramadani, me i ditë hallet e klajt më atë janë se ka rop. Pa, e inshallah, o zot, lutem bin hallet Alex Bish, zot, zot. O zot. Por do Inshallah, o zot, inshallah bin hallet Alex Bishës dhe lojat Alex Bishës. Si ke sosh, inshallah po mbej një javë një lojë që është une. S'du ma shumë, një javë i du që të lojë që ke bo ti sot. S'du ma, mjaftojnë për mu, për gjithë, për një 3 vjetë. O Andi, a the ti që pa e msheli për shkoj. Prit se jam të arsh aty të ti se shkrujti njani, nuk ka nivel as kur gja po e meriton, tha, prit. As kur gja po e meriton, tha, prit. Se njo, nuk zhiu, po gjithmonë më rrim live. Tha rob gjyja një luan, tha. Faleminderit, rujt Zoti ty dhe atë që të thamë. U të rujt Zoti me qatë kishë, pletë. Nuk jena milionera, rob me gjujtë ka 1 milion pikë, 2 milion. Me zorë më lidhë nëse duhet me lo borxhet, o klajtë, rob. Ore, tani për te, më dha i për te më gjujti Lazimi se të më gjujti 5 aviona më gjujti. Lazimi e djali mirë shumë. A kanë të në ngju mram të live, isto? Është shumë djali mirë. Është shumë djali mirë në jetë reale. Është shumë, shumë, shumë pozitiv mirë. Shi që thot një vajzë tonë, thot, e, thot, më bëhet qefi, o, më bëhet qefi për ti o kaq që sot të ka ardhë dita, fjala më të respektuar Aleksi. O Klajt, mos më ofendu në dëgjo vllajën, o Klajt, shive si është puna. Puna është to që O, vdek nana, mos po është fare për këtë pjesë, vdek nana, unë s'merrem ma me TikTok. Bosh me zor me mu boj i keq. Se të bojnë këto, se edhe mu për shembull vinë të më shkryt, o ta boni filani, o të tha filani, o të futi filani, o të boni filani, deshe s'deshe njerëz jena. Njerëz jena, e këpusim një llaf në herë, një llaf ma vonë, një llaf ma vonë, e mrapa në botë e përditshme. E kam, ke vujtë, thot, se të kam parë edhe, edhe për parë, thot, se sa shumë ke vujtë, thot, po, nëse ma të gjëna tjetër, gjë pak Alex Visha. Unë kalova në urretje, në momentin që më bllokun të gjithë Alex Visha, kalova në urretje vlla. A kupton? Edhe thash le të më capten, le të më bëj që dunë vazhdo të shajt para mrapa bish. Kom shajt dhe të fajshëm dhe të pafajshëm. Kom shajt dhe për atë që ka pas gabim dhe atë që s'ka pas gabim për fajt atij që më ka bërë një gabim. Se ma përdoren emrin o Alex gjithë, më pa tënë Shqipëria duke hap GoFund këto, ma pa krejt fisi im. Unë vetëm unë kam dalë budalla në fis ose me këto histori, unë krejt njerëzit i kam punëtor. Janë krejt njerëzit me shtëpia trekatëshe. Janë tënë njerëzit që punojnë, kanë punë të veta, vetëm unë ka shku jeta që ashtu. Edhe Këto tani më qithin nëpër TikTok duke pa nga 4.000 veta në live. A e kupton? Imagjinoj sa veta mund të kaloshin natë, më shkrujt mu njerëzit, në atë prove, në atë gjenerove, në more vrit vetën, më thoshin njerëzit e mi, gjithë duke më shkrujt. Tu lyp TikTok, edhe as u bo GoFund-i, as u bo asi gja, Edhe pastaj unë u acarova Alex, me thonë drejtë, vazhdova duke shajt më bishtë. Nuk jam unë klajti që ashtu si flasin njerëzit më shok. Pasha Allahun ere. Mu kush më takon jetë private, kum shikoj njerëzit në TikTok, a kupton, dhe kum takon jetë private, më në janë ndryshe njerëzit, më thënë mu ti je ndryshe njeri më shok. Si ka mundësi në TikTok kemi frikë të të futmi me të pa, thot. Takom rrugë, thot, ka qef me bë muhabet me ty. Isha me një kuksian. Para bile para pasha zoj se unë një çun që kam prej Kuksi që kam nejtë në hotel me ta. Ka nejtë pak, 2-3 ditë ka nejtë e ka hikë se sa po të ardhë. Edhe më tha, me të pa në TikTok më klajt, tha, ti je ndryshe, me ullë me ty, tha, ti je ndryshe më shok, tha, po ndrysho tha për vetës tatë më bishta, se po i bo tjerët me lek, tha, o shok, tha. Ti han dajak, tha, ti shan miletin, tjerët bëhen me lek, tha, Se gjë njëri pa njëri, tha, se me qenë prekin mu, që kam një 20 veta mas kurrizit, tha, se mu me më prek, tha, i shket e shpia, tha, i gresi i shpia, se mu në me mra, tha, dhe mu, se njëri jam. Por për zotin, tha, nisi, tha, qenë Kukës, tha, dhe më Londër, tha. Nuk i fali. Kurse ti të gjajnë, tha, dhe godasin tone. Se këtu në Londra po me krah, e kupton. Nese jam tjetër, Alex, kam bo këto me shajtë Alex Visha, ka, di me të thënë Klajt Kurti. Ata Pasha zotin e. Ata japi këshill. Mm. Në privat mos fol me njerëz fare. Fare ma bish, fare, fare, kom maru po me gjithë Alex Visha. Mas njërë, mas një. Live-in le jetën e live-it në live. Jetën e privatit më në privat. Duroj hallet, senet i kret këna halle o klajt. Njeriu pa halle është atë ditë kur të na O Alex Visha, tash më mbaroj po unë. Unë jam viktimë e TikTokut me thënë drejtën Alex Visha. Dakor. Pasha Allah, unë si me të thënë fal ti, si me të thënë fal, a kupton njerëzit që me kërku falje, mos njerëzit që kuptojnë, njerëzit që kuptojnë se të them 10 herë më fal ti dhe 10 Po çfarë lidhje ka? 1 milion herë dhe ti një them fal, a kupton? Por njerëzit që kuptojnë, Dhe burrat e vërtet nuk kanë nevojë për falje, a kupton? Sa ai që do me të bo keq nuk pret për falje, vjen e të maro punë, e se pret faljen tane. Ose të thot një qetë s'merret me ty, dy rrugë janë. Unë jam shkurt, rash viktim TikTok, o bish, U shajta me gjithë, sepse ma përdorin emrin o bish. Ai ti ti pit, njani pite këte, njani pinte ane, e une me copa mishi këtu në, se më futën këtë rrugë, se s'kom hap nër gufon dhe Alex Visha. Nese se do ta mbyllë këtë kapitull, unë ma nëpër TikToka, as me postime, as me sharje, për mu të bëjnë qa dun. Shnet. Kur nuk e më gretën Alex Visha, mu kaq di me thanë. Më përdoren, unë Kurrë nuk e më gretën, kurrë nuk më dhanë ato që ma premtun. Asnjani. Kaq di me thanë. Edhe ai që ma dha, ma zunë fyt, Alex Visha. Edhe ai që ma dha, ma zunë fyt. Na i kishtu më bish. Robt ma shumë e rënon një njeri kur i bën një nder që i rrim kurris, se sa një që i kërkon lek borxh, edhe nuk ja jep. Se i thu s'kam s'ti jap, se s'kam më bish. Kurse kur ja jep edhe i rri shtu e rënon shumë Alex Visha. Për atë zot. Kom bajt shumë gjana në kurriz, Alex Visha, une. Mos di mi bash të gjëna, po i bën tjetër, për me fut ngatres, e ke pa, bën njani një video, bën tjetër një video, vejnë e këtë që kanë dalë, ku di që ka dalë një program. Se unë s'di mi bo vdek nënës, unë telefon Samsung kam. 100.000 lek telefon maj unë. Me gjykua shumë kollaj Alex Visha, me nejt me tjetrin, me disht, po ta kuptosh që çka kanë bo njerëzit me tjetrin, është ndryshe. Nuk ka burrë një Alex me shaj TikTok, Alex, jenë TikTok, po se TikTok mund të shash ti, po në jetën private për kokë nanës, ma i keqi mi i thanë të qifsha rob për kokë të familjes që aty vdesere, me ty. Ta në gjithë më dhamë, mu klejt. Për Allahun. Asi gjo mos me bo, me bo si mi i thonë, që shtu ta në gjithë më dhamë. Po, këtu the ka me TikTok, po kur di puna bish, po ta dhe kurisish një jetë private. A di sa e rëmë ka arë njerë Alex Visha? Ka nalu një një rrugë që i meri goja. Mi meri goja, kur flisti i meri goja. Unë kam pas nejt me një vajzë si tash ti mram shumë live, edhe unë kam pas dash shumë, me shajt ato sikur me më shajt mu. Edhe kisha shajt atë vajzën edhe unë kisha shajt atë djalin, ishte prej Dibre. Takën rrugën, ale makinë mes rrugës. Më tha, mo tha, a ka mos ju Klajt Kurti një minut? Po, i thash unë. Tha, më ke shajt. A di sa ram ka ardhë Alex Visha për atë zotere. E në gjonë, më tha, mu më ke shajt. I thash unë, a kom shajt një parë Jo, jo, jo ndarë, jo, jo. No, unë kam pas një allë tjetër. Po ki qoni më dhe, po po so bish më Shumë faleminderit për gjithçka vëlla. Lucian, faleminderit Lucian. Kush e ki Lucian më? Kush më është ai shoku? A shoku jot ka shoku im vërtet, Luciano? Për zotën unë mu më ka respektuar. Po jure që sa i Luciano, i sa më she lek në llogari më shok, ai sa më kishte jetë lek në llogari që sa është ai, pse më gjujti këtu unë? Që sa është ai? Nuk e një, më fol realitet, në TikTok. Po pra, Po pra sa më hedhi lek llogari mua i shoku im që kam në Amerikë, po pse shoh është ai që gjujti edhe këtu tani. Se di se ka është ai adresë. Edhe e, të, të le me të meta mendore tash një herë, me fol drejtën, se unë nështë se po preket Klajdi. Të le shumë mrapa, të shina onën rë. Unë mër jam, po më shoku im çaka, vëlla, po pse më pisha është gjujtë mër burr të unë? Kisa më hodhë llogaria futi dhe këte tani, e, me. Faleminderit, Zoti të shtoftë bir. Është dashnia të shina onën rë. Për zotin nuk kam me kesha, me ka. Ai ki. Po vlla, të origjinal që ku me të hesh në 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 zorë, jo zemër, po në gjë pjesë trupit. re. A, o Klajt, unë nuk marr vesh shumë. Po qa kena ngju edhe nga këto historitë e luftave? Luftat këtë janë hup boll lëne ma. Ore, po është dash jam të bo më bët me Klajtin, rëpë, se Klajti... O Rëdja Balliu, ja, aty ti Rëdja Balliu do t'i vejmë gjop Alex Visha. Aty do t'i vejmë gjop për TikTok. Për TikTok. Rëdjani ka gjetë mbi se 2 milion euro dhe s'ka marrë zero respekt dur, Po që është aty, djalë. jo, jo, po pse radhë t'i vejmë gjop bashk. Luciano të rujtë zotë me qatë kishë. Rëdjani veç ka marrë ofendime, po njerëzit mos mirë njerëz janë qështu. vlla. Dhe më vje keq, rëp. Nuk ka se e kam marrë më qafën, jo. Berto Milan. Se pranoj këta. Këta nuk e pranoj. Po, se jena shok, edhe e kanë... Jo, jo, do t'i vejmë gjop tun për jo gjop private, gjop TikTok më byesh. Gjop TikTok, jam të thanë, jo jashtë TikTokut, TikTok, TikTokut. A e vështirë se me qenë ja kishin vu në Itali. Rudi a djali mirë, si, Rudi shef hallet e veta. Për zotin. Po Rudi ka i të keqe që si thot njerëzve, ej, stop. Ha, so Alex e Rudi mu o shok mi din hallet, Rudi kishte Rudi do të më do të më nimote mo shok, tani folim realitetin Alex. Rudi do të më nimote mo shok. Ik nuk më intereson më ka ke probleme ti këtë kurti, po she me eshto, me eshto patriot privat po, ik mos më çaj bythën ma kur të ngrish pa buk merr në telefon. Mos fole për live se ç'a t'jap unë ty. Shnet, i kam disa njerëz Alex, unë si jetoj Alex Visha? Për shembull, a jetoj me 8 pound që më jep home office? Sa pa unë t'jep 8 pound një javë t'japin këto më shok. një javë? Pasha Allahun ere. 9 pound, se më falë që bëna bej pasha Allah, 9 pound t'japin, vdek 9 e 9 pound një javë t'japin. Si ka mundësi unë jam i dashuru edhe të tradhtoj. Vllai, s'jena që atë... Krito Alex, Psikologa, psikologa që janë këto gjana, vllai, se s'jena nga këto anë, po në që shoku, në s'di gjë, po besoj që unë kam pas shok, rëp, që jam dashuru, më mishi në anën nuk tradhtojnë. Nuk ka po Alex, nuk fole tu për dashuri Alex, gjë pak, historia ime nuk fole për dashuri o bish. Dashuria, nuk folet për dashuri o Alex, tu folet, a Për çfarë? kupton për një lidhje mes një çifti, a kupton, nuk folet mes një çifti ku futen njerëzit që ke probleme që futen mes. Nuk folet për dashuri. Tu folet për një pabesi që ndodh mes dy shokëve, ne kemi qenë si shok. Nuk ka se kemi qenë se, e di që do thot ti ta marrësh një femër 5 vjet në burg më shok, 5 vjet e gjysë Alex Visha nga Italia Shqipëri, se me qash aty në Rrogozhin ku kum qenë te burgu, e të kishte qenë Lushnja ajo, hajt mo. Po ka qenë në Itali, duhen dy aviona me ndru, katër taksi me ardh, 5 vjet e gjysë Alex Visha. Kemi qenë dy shok. Dakor? Ku, sa gjinah njerëzit e mirë ku po shkon. Ore, se qa thot një Artur tune, po më shmeni, vlla. Fol o vlla shqip ta dim, ku e ke hallin, më vlla, dil në temë, më shok. Ku, se s'mor vesh të më këto skene që së thonë, më vlla. Ne kemi qenë dy shok o Alex Visha. Jam i vetmi shqiptar në Itali që kreti në Itali.